texta un vaya monólogo, un provocación somme, lido me Sorosin, George Sorosin, que tuviste colegui, amigui, mi vieta, Roberto Riplari, de enjoy opinione de mía lido me Sorosin. Përgjithsisht me Robertin e ndajemi, pranë të vizioni janë për botën, të vizioni për Sorosin ndajemi. Shiko, edhe ndarja nuk është kaq me thikë sa ç'është atmosfera politike sot në Shqipëri, por ka diferenca, kemi diferenca në mendim. Jo, ma më bezdis vetëm kjo, se s'duhet ndalen shumë të Sorosin, po ma më bezdis shumë zeli i disa njerëzve këtu për ta tërhequr me zor Sorosin në debatin politik shqiptar, një kohë që mendoj që nuk ka ndonjë rol politik Sorosi këtu. Shiko, Muçi, e vërteta është që zërat kundër Sorosit, deri para pak kohësh, derisa para se të fillonte reforma në drejtësi, kanë qenë periferike, kanë qenë zëra të pa përfillshëm në opinionin publik. E kupton? Kjo është e vërteta. Kjo që lidhet me reformën e drejtësisë, thotë. Jo, besoj që lidhet me këtë. Do të thonë, mbas gjatë reformës së drejtësisë, do të themi të vërtetën që Sorosi ka pasur një rol dhe me sa pas dhjeni një deklaratë zyrtare të Fondacionit Soros, ata thoshin që ne jemi krenarë që për krahas SBA-s dhe Bashkimit Evropian kemi ndihmuar për reformën në drejtësi në Shqipëri. Po drejtësisht. Çka është deklaratë pak mitomane, domethënë për mendimin tim, sepse ata e vendosin veten për krah superfuqive të mëdha si Shtetet Bashkuara apo jo, po shprehin krenarin, domthon, shprehin krenarin. Dakor, dakor, shprehin krenarin, por ajo që, domethënë, ajo që pavarësisht se këtu ndaj reformës drejtësi ka pritshmëri shumë të mëdha, dhe kjo është e vërtetë sepse drejtësia ishte e korruptuar, ishte një drejtësi që nuk vepronte kryesisht në zyrtarëve të lartë, dhe pra kishte pandeshushmëri këtu ishte e sheshit, por mos flasim pasaj për se si merrej drejtësia nga qytetarët e thjeshtë. Çfarë ka ndodhur deri tani me reformën drejtësi? Paktën çfarë ka ndodhur deri tani, domethënë nuk është diçka për të mburrur, domethënë sepse sot Shqipëria nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë të lartë, çka do të ishin parashikuar nga ky grup i ekspertëve që u financuan nga Sorosi. Pra, se do thuhet që do presim që kjo të shkatërrohet, që pastaj të lindë një botë e re gërmadhash, po unë mendoj që ata do ta kishin parashikuar dhe pjesën që Shqipëria të mos mbetej pa gjykatë kushtetuese, qoftë një vit, qoftë 2 vjet, qoftë 6 muaj. Po kjo është një periudhë shumë e gjatë. Nuk është kuaj Sorosi për këtë punë. Sorosi ka financuar një pjesë, Jo, ka financuar një pjesë goxha të madhe sepse ka financuar ekspertizën për reformën në drejtësi. Pra, ekspertiza ishte plani se si do të implementojë reforma në drejtësi në Shqipëri. Dhe shumë nga ata personat që u financuan atëherë tani kanë marrë poste në këtë mund të përmend për shembull Gent Ibrahimin, i cili është sot kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, për shembull. Por nuk besoj se Sorosi ka ndonjë interes caktuar që reforma drejtësi të bëhet në një mënyrë të caktuar. Jo, nuk është kjo çështja, asu nuk e di këtë dhe nuk kam fakte për ta thënë këtë gjë. Por një gjë mund ta themi që Sorosi, do të thënë ose fondacioni financimit, fondacioni Tim Tiran ka kudo ka një projekt i tij politikësh që ata personat preferuar prej tij të kenë sukses në politikën shqiptare, kaq. Dhe duke qenë një garë politika, do të thënë besoj që ata nisen nga një start më mi mirë se sa kundështarët e tyre. Kjo është ajo që... Nëse, për të mbyllur Berdi, unë Sorosi është aq biznesmen i rëndësishëm. Absolutisht. I njohur në gjithë botën. Absolutisht. Dhe ia se ka në agendën edhe në listën e vetë interesave Shqipërinë. Shiko, unë mendoj që Sorosi... Edi Rama e kompani mund t'jendë interesuar që ta kene mirë me Sorosin, po Sorosi ka le themi minimumin e minimumit të vëmendjes ndaj asaj që ndodh në Shqipëri. Është një qoshe e vockël e rrugës. Pa diskutim, kjo që thua ti është plotësisht e vërtetë, por do të kemi parasysh këtë pjesë që Sorosi përderisa ka aq vëmendje në Shqipëri sa çka çdo superfuqi tjetër, pra sa çka Shteti i Bashkuar të Amerikës apo Bashkimi Evropian. Jo, pra Shqipëria është një vend që për ka atë vëmendje që ka për Sorosin. Dhe ai do Bashkimi dhe besoj që ai është vëmendje të Bashkimit Evropian. Ai sa ka, sepse ajo ka aq sa ka është konteksti i Shqipërisë. Krahasuar me vëmendjen e Sorosit, është vëmendje e madhe sepse ka interesin ta marrin brenda. Ai sa është konteksti i Shqipërisë. Okej, sigurisht. Ideja, çështja, unë mendoj këtë gjë që pra Sorosit intereson që në përderisa financon në Shqipëri projekte për shoqërinë civile etj. Ati t'intereson që në Shqipëri dhe ku do ku financon, të ketë ndikimin e vetë, kaq. Ajsa ati i duhet, ajsa për atë ka rëndësi. Kjo është. Merremi me njeriu në Sorosin në Shqipëri në më mirë. Pa tjetër. Që është? Rama nuk është thjesht njeriu i Sorosit, ai është
diçka më shumë se kaq. Jo, në fakt ka një legjendë që kush ka punuar në Soros është Sorosian. Unë nuk jam Sorosian. Milion jam kundër ideve të Sorosit sot, edhe kam dyshuar vetë çik. Në harkun e kohës që rrjedh, kam dyshuar çik. Edhe idenë e Sorosit bazë për cilën fol edhe në monolog, që bota është e hapur, do të mbyllen kufijtë, shtetet nacione janë u ka ikur koha. Jam kundër këtyre ideve. Nuk jam Sorosian. Edhe si unë ka shumë njerëz në këtë botë, në një moment caktuar kanë bashkëpunuar me Sorosin, edhe nuk janë më. Rama nuk besoj se jo, bën pjesë te kjo. Besoj që pakti më tepër është politikë sesa ideve, kam përshtypjen. Atëherë për të ardhur te njeriu Sorosit në Shqipëri, te Edi Rama, po them njeriu Sorosit sepse pëlqen ta dëgjosh ty, domthonë. Jo, që unë nuk shkoj deri këtu. nuk jam deri këtu. Jo, është një diskutim që unë e bëra në bisedën e parë. E di pse mundi, sepse jo për gjë, por Rama është një person sipas meje me shumë ambicie dhe ambicie e tij të kalojnë këtë moment që ti je thjesht një lëviz Sorosit në Shqipëri. Kështu që nuk mendoj që ai është e përfaqëson kjo gjë. Okej. Unë pata një bisedë para se të vjetim me ish kreun e Shikut, ato shklose, edhe një pjesë bisedës, në një pjesë bisedës unë ndalëm edhe tek fakti që vendimet e mëdha që ka marrë opozita, si që janë gjike e mandateve, edhe bojkotimin e zgjedhjeve lokale, dhe këto vendime kanë synuar dobësimin e Ramës, mirë po kam frikë se kam prodhuar të kundërtën. Ne kam bërë fuqizimin e Ramës. Edhe ky fuqizim mund të jetë aq i frikshëm, sa nuk do të jetë frikshëm vetëm për ty dhe për opozitën, por edhe për njerëzit që e kanë votuar Ramën. Shikoj Muçi, unë mendoj që ne jemi po të bëjmë paralelizëm se situatë ku jemi sot. Për mua kjo situatë ngjan shumë me 96-ën, sidomos me post 26 majin e 96-ës. Pra, ku kishte Berisha atëherë, domethënë bëri atë që bëri me zgjedhjet e 96-s, domethënë me sepse historia nuk përsëritet një lloj, apo kemi kontekst tjetër, 96-a është kontekst tjetër, edhe 2019 është kontekst tjetër. Pra, për mua gjithçka ka lidhje me legitimitetin e pushtetit që kemi. Ky është i gjithë problemi dhe kjo pjell gjithë pasaj gjithë krizën e këto gjitha të tjera pasaj janë pasoja. Vetëm se ka një diferencë midis kohës sot dhe në fillim, paralelja qëndron në një farmaci. Jo, na kjo pikpamje, unë them që ne duhet të shkojmë tek legitimiteti i pushtetit, pra duhet të ecim drejt kësaj linje. Nuk po ecim në një linjë tjetër. Po të kemi parasysh edhe në 96-ën, po ashtu Berisha kishte mbështetje ndërkombëtare, kishte mbështetje Bashkimit Evropian, pati një diferencë me amerikanët, cilët kërkuan përsëritjen e zgjedhjeve, po ta mbash mend, përsëritjen e zgjedhjeve në 40 zona, po jo se nuk njohën legitimitetin e zgjedhjeve. Pra, pak a shumë jemi ditë në situatë të sotme. Në që kërkuan përsëritjen e zgjedhjeve në 40 zona, do thashë zgjedhjeve. Jo, legjit, po, ndërsa sot shikosh raportin e auditit dhe sot zgjedhjet janë bërë sepse kanë dashur ndërkombëtar. Kjo është diferenca. Pa diskutim edhe zgjedhjet u bën sepse deshën ndërkombëtar. Kjo është shumë e qartë. Sigurisht, sidomos sepse deshën amerikanët. Sepse ata insistuan që zgjedhjet të bëhen. Sigurisht, nuk mendoj që ata kanë parashikuar që të bëheshin ato zgjedhje që u bën. Sepse ishin zgjedhje që nuk besoj që këto zgjedhje të 30 qershorit, që nëse quhen zgjedhje, nuk ishin zgjedhje, domethënë që nga më të turshme, domethënë nga historitë, nuk e di nëse çuditshme. Unë do të votova, më thon drejt, edhe nuk është se ndihem mirë që votova në një parë zgjedhje të tillë. Edhe nëse unë votova sepse e quaj absurde që thonë vendos opozitat me hejt drejtën e votës mua, thonë nuk do votosh sepse nuk dua unë, thonë ishte një rezistencë ndaj kësaj lloj qasje. Shiko, është drejt, nuk mendoj se ka diferencë morali në përmes atyre që votuan dhe atyre që zgjodhen të votonin dhe atyre që zgjodhen të mos votonin. Nuk mendoj që këta janë më të moralshëm apo këta janë më të pamoralshëm. Unë për veten time nuk e bëj këtë gjë. Sigurisht, pati njerëz që si thoni ju që ju thoni rezistencë e opozitës që mos votohet etj. Por do të keshë një distancim edhe ndaj atyre. Unë për shkak të pa telefonata nga njerëz të njohur dhe të panjohur që thoshin që shkoj të votoj, mos më heqin nga puna, etj. Pra,
pati aty mendoj që ka qenë shtrirë se fenomen kjo frika ndaj pa diskutim që ka qenë shtrirë, sepse e kam përjetuar vetë këtë moment, e kupton? Pra njerëz të ndryshëm që donin të votonin, pra kishin dilema, ishte të shkoj të votoj, të shkoj mos shkoj të votoj, sepse thash posin 96-ën që unë e shkruar një atmosferë ndarëse, Mustafa, po të shikoj edhe po të dëgjoj, nuk e di dje fjalimin e kryeministrit në parlament. Domthonë, është atmosfera është e tillë që njëra pal, pra pala në pushtet, thotë që ne jemi ana e drejtë historisë, ne jemi më të mirët, ne jemi në atë që duhet, ne jemi krah aleatëve etj etj, kurse ata të tjerët janë me Shqipërinë, janë kundër Shqipërisë etj etj, kurse pala tjetër thotë ne jemi të mirët, ata janë me krimin, ata janë me këto etj. Prandaj situata është shumë e polarizuar në këtë aspekt. Vetëm se unë shoh se njeriu në Sorosit që ka marrë tek super giro, edhe kthehemi prapë te pushteti i madh si po merr, dhe nuk e di tani. Nëse këtë lloj sjellje, ky e ka të vetën dhe ka mbështetjen do thyej qafën në fund, si thyej qafën gjithë njerëzit që teprojnë. Apo e ka më mbështetje nga aktorë të rëndësishëm politikës, shikoj, shqiptare. Janë dy aspekte sipas meje. E para, nëse e shohim, nëse gjykojmë fuqinë e njeriu ose një forcë politike, thjesht nga sa pushtet ka. Do thonë, nuk mendoj që jemi në 2019 dhe mendoj që nuk është kjo prova që ai është person vërtet i fuqishëm dhe është forcuar shumë. Sepse pushtet mori dhe Berisha në 96, i mori në 10.000, në 10 tetorit lokale por në atë vit. I fitoi edhe pothuajse shumicën e bashkive, kishte gjithë institucionet, prokurorinë etj etj. Mund të kujtoj vitin 2012, kur Berisha mori presidentin, Shikun, kishte kontrollonte drejtësinë në atë moment për shkak të marrjes presidentit. Dhe 2013 iku. Po, ato zgjedhje, ato unë do të bëjmë paralelizëm. Zgjedhjet e 2013 që ishin një vot, mendoj, kundër qeverisë atëshme të kryeministit Berisha. Mendoj që zgjedhjet, këto votimet e 30 qershorit ishin një shenjë shumë signifikante, domethënë njerëzit ata që për mua pati një refuzim masiv. Po të shikosh Muçi, pjesëmarrja në këto zgjedhje ishte tmerrsisht e ulët. Dhe shiko këto pasaj këto pjesën e cirkun e KQZ-s për shtimin pa fund. S'kam si ta besoj sepse nuk kam si ta besoj sepse shko këtu domethënë problemet vinë një nga një. Pse? Sepse po të kemi parasysh betejën politike të Partisë Socialiste, që unë kam mbështetur realisht në 2009 deri 2011-2012 për hapjen e kutive, çfarë kërkonte Partia Socialiste atëherë? Kërkoi një kishte një kërkesë shumë të thjeshtë, që sot nuk mund të kishte një kërkesë që jo të hapeshin kutit në KQZ, të vënoi procesi dhe të bëjë këtë, por të bëjë një komision hetimor parlamentar për çështjen e kutive. Nuk ju dha kjo drejt. Çesharake që nuk ju dha. Sot tani kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhje ka kërkoi hapjen e kutive, dhe jo për numërimin e votave, por për të bërë një hetim administrativ për të parë si ishin procedurat balet, si ishin listat e votuesve etj etj, dhe për të nxjerrë në fund që meqense në opinionin publik ka pasur një dyshimi për pjesëmarrjen, a mund të bëhet, dhe katër anëtarë të tjerë socialistë në KQZ refuzuan këtë, domethënë me jo, pra domethënë po këta, të cilët kishin kërkuar, po Partia Socialiste që kishte kërkuar, sa ata janë militantë Partisë Socialiste, nuk mund të gjykojmë që ata janë atje disa persona administrativ që vendosin për të mirën e procesit. Këtu e bashkoj zërin me tendin dhe me zërin të gjithë atyre që kanë kërkuar hapjen e kutive. Pikërisht me këtë bazë, sepse ti në qëfë se mbroj një princip një moment, dhe mbroj për një principi gjithë mund. Edhe unë e kam mbroj dhe atëre, e mbroj dhe sot. Dhe kjo është një gjithë turshme, dhe kjo është gjithë dytë që ma bën mua dhe gjesin tim që shkoj e votohë, ma bën qikë shu që të më vrasë në gjegje. Kjo është problemi për sëse. Dhe unë nuk kuptoj, pse opozita nuk e kërkoj të gjithë? Opozita kërkoj, opozita është përjashtuar nga procesi. Pra domun duke filluar, pra pavarësisht se opozita nuk mori pjesë në zgjedhje, ka gabimet e veta se mund të ishte regjistruar formalisht dhe mund të kishte ndjekur gjithë procesin, mund me komisionerët e vetë etj. Po prapse prap opozita kërkoi të merrte pjesë në administrimin e procesit. Pra kërkoi të emëronte komisionerët e saj. Nuk kupton? Por nuk u lejua, KQZ-ja hodhi poshtë gjë, kolegji zgjedhor hodhi poshtë. Nuk ke të drejtë, meqense nuk kandidon, nuk ke të drejtë që të në çopse ka pasur një manipulim. Sepse ato kutit nuk janë hapur, kupton, dhe ne na shkon mendja që ka pasur një manipulim dhe këta e fshehin. Po edhe në qoftë se ka pasur një manipulim, ka qenë një vendim idiotik për të manipuluar se çfarë manipulon, kupton? Ti mund të kishe në dorë justifikimin e pjesëmarrjes së ulit. Mund ta kishe në dorë sepse jo,
Pse do merrin pjesë njerëzit kur ishte sigurt fitoria? Bën edhe këtë. Jo, nuk është kaq naive sa ç'e bën ti, ti e di më mirë këtë gjë. Sepse problemi qëndron ndryshe mushi. E para njëherë është çështje besueshmërie. Pra, nëse, do të thon, parimi administrimit ton të zgjedhjeve që është praktikisht qesharak, por që deri tani ka funksionuar ashtu si ka funksionuar, ka qenë sepse partitë vendosnin në komisioner, në numërim në komisione, njerëzit e tyre më të besuar. Pra militantët e tyre më të besuar. E, ata ruanin njëri tjetrin, pra ai duti ruante ai duti. Nuk e kupton? Pra kështu ka funksionuar kjo gjë. Ti të pëlqen ai model? Jo, nuk më pëlqen. Absolutisht nuk më pëlqen, sepse kjo është model që na mban ne shumë mbrapa. Po të shikosh edhe fshinjë jon Greqia, dje bëri zgjedhje dhe në orën 12 natës, 12 natës në orën 8-9 të darkës, 2 orë pas mbylljes së kutive të votimit, u mor vesh kush fitoi. E kupton? Dhe nuk dhe ai tjetër ish krymi Tsiprasi shkoi shtrëngoi dorën atë tjetrit dhe u mbyll muhabeti. Ka një fotografi on të Tsiprasit me Mitsotakisin. Po, po. Edhe shohim pak. Po. Dhe është dera e kryeministrisë greke. Po, po, e kam parasysh këtë. Jo, jo, kjo. Po, po, këtu mund ta mbaj regjia. Po. Këtu Mitsotakisi që është për ata që nuk e kanë idenë, nuk i njohin personazhet. Po besoj që njohësh. Ai në të djathtë Mitsotakisi dhe ky tjetër është Tsiprasi që është duke larguar. Ky është momenti që Tsiprasi, kryeministri grek, po largohet dhe tjetri ka hyrë në zyrë. Është që gjë fantastike të emocionon. Absolutisht. Mushi, kurse ne vazhdojmë komisionerët, lodhen komisionerët e PD-s, pastaj lodhen komisionerët e PS-s, pastaj vazhdon numërimi. Nuk dihet, është ky, ka kaluar ky i parë i dytë. Pra është jemi komplet në një fazë ndërkohë që mund ta marrë përsipër, mund të ketë një lloj administrimi tjetër jo politik, pra që është e vështirë gjendja në Shqipëri, por që ata mund të kenë përgjegjësinë ligjore për ta bërë dhe mund të zgjidhet. Pra kjo është njëra pjesë. Pra unë nuk i besoj komisionerëve të PS-s, si qytetar, jo si opozitar. Nuk i besoj dot se si mi numërojnë votat ata. Pra e para, nuk e di se sa ju beson ti komisionerëve të PS-s. Jo, nuk besoj unë komisionerëve partiak, jo. Po edhe kur janë edhe demokratë socialistë, nuk është se kanë besim shumë. Po aq më tepër mohoj, do kemi provuar komisionerë demokratë, kemi provuar në 96-ën. Ikën ata dhe pastaj ata mbushën kutitë dhe bën ato që bën. Jo, po edhe kur janë të dyja palët. Po. Nuk është se ti përmend faktin që kur janë dyja palët apo kanëllojnë njëra tjetrën, domthonë. Po nuk gjë. Po ka një lloj garancie më shumë pra, sesa kur është vetëm njëra palë. Ka diçka, ka një lloj garancie më tepër. Të ngushëllohesh nga fakti që një hor po kontrollon një hor tjetër. Nuk është. Ndërkohë që ka një zgjidhje tjetër. Nuk është zgjidhje pra, po është zgjidhja, ka qenë zgjidhja më e keqe e mundshme, më e keqe, më e mira e keqe si mund ta themi. Kurse tani numëroj pra, nisim nga ky palë që ata vetë numërojnë, vetë certifikojnë atë, unë se besoj. E dyta, sfida e Partisë Socialiste, duke pas parasysh kontekstin e para 30 qershorit, ishte kjo. Që të konfirmonte ato votat, ato 764.000 votat e 2017-ës, të cilat mori qeverinë e vetme, dhe mori dhe qeverisë e vetme sot. Pra duhet konfirmonte pa tjetër ato, ose diçka më shumë se sa ato. E kupton? Dhe kjo mani pastaj të çon në... Shiko, provat janë dhënë pa fund. Ka prova me video të tjetë se si mbushin komisionerët ato kutitet. Nuk është nevoja që... Ja, pra... Se, ato, gjo, mua më shkojnë mëndë që ka pas manipulime, prova nuk kanë parë. Një ai komisionerë që ishte një tek pull. O një tek pull komisionerë që ai bën vakimu të këtë hedhë votën e vetë aty. Ka pas drejtë votoj. Mushi, nuk është aty problemi. Ka qenë vetëm një komisionerë. Të them unë disa prova të tjera, shkurt, dhe mos ta... Të them prova të tjera, po të them këtë gjë. Që në çdo zgjedhje, po në çdo zgjedhje, pas vitit 2001 e këtej, 2005 më falë këtej, komisioni qendror i zgjedhjeve shpallte i kishte online gjitha rezultatet, gjithë numërimet për çdo fshat, për çdo qendër votimi, dilin numërim. Nuk kishte asnjë nga ato. Asnjë lloj transparencë për këtë pjesë numërimi. Më fal, ndjek televizion dhe konsumon televizion. A 5 sekundit numëroi në një vot, të hidhej në një vot në një skaner. Kam pasur në kryetarin e KQZ-s këtu dhe tha, sistemi ka një ca vjet, nga një 2-3 vjet nuk funksionon. Edhe ka gjë thjeshtë gjë. Po pse nuk funksionon? Pse a ka përgjegjësia që nuk funksionon? Pse tani çfarë më thon kjo që komisioni qendror i zgjedhjeve gjithë ky institucion që vendos për pushtetin në Shqipëri nuk ka gjetur dot një drejtor IT që të zgjidhë sistemin. Kryetari i KQZ-s është njerëz që i lidhen me opozitën edhe mund ta bën drejt. Shkon drejt kryetari i KQZ-s, tani unë nuk do ta mbroj kryetarin i KQZ-s sepse nuk kam as nuk e njoh shumë pak edhe nuk kam ndonjë interes për ta mbrojtur sepse nuk kam para asnjë edhe ai qendrimi partiake ka, me të drejtë. Nuk është se ka qendrime institucionale në komisionin qendror zgjedhjeve, por ajo që mund të them unë është kjo, që kryetari i komisionit qendror zgjedhjeve nuk ka pasur asnjë lloj vendimarrje në këtë komision. Pra deklaratat që bën komisioni, shtimet e pra njëherë deklaron 771.000, pastaj deklaron 812, pastaj kjo, pastaj aq pra ndryshime shifrash, ai nuk ka, ai është komplet jashtë vendimarrjes aty.
dhe sepse ka, sepse komisioni qendror zgjedhje funksionon me shumicë votash. Shumë thjesht. Jo, ti përmendën në fillim bisedës termin legitimitet. Po. Edhe strukturat e qeverisë vendore që kanë ndarë ato zgjedhje nuk kanë legitimitet. Ndoshta e mendon për parlamentin? Problemi është jo parlamentin, mungesa e legitimitetit moral të parlamentit. Pra, unë mendoj që problemi kryesor është legitimitetin moral të kësaj majorance, të qeverisë vendin, kurse strukturat që dolën pas lokale, pas 30 qeshorit, janë edhe paligjshme, jo vetëm legjitime, jo, por edhe paligjshme, sepse janë pa dekret presidenti, është histori shumë e gjatë, më thonë, po deshë ta shpjegoj. Ne po nëse kjo punë e paligjshmërisë, më thonë, është ha diskutim shumë, ose un kam thënë një gjë te studia e FFZ-ut, më duket, që data 30 qeshor, më thonë, ishte e paligjshme sepse nuk kishte një dekret presidencial. Po unë nuk njoh një datë tjetër të ndryshme nga 30 qeshori që të jetë më e ligjshme. Përkundër, gjithë datat e tjera janë më të paligjshme se 30 qeshori. Dakor, po prapë se prapë, po të jemi në vallë e paligjshmërisë. Edhe miqt tan amerikan, aleatët tan amerikan e thanë që kjo gjë do të vendoset nga gjykata kushtetuese, pra. Pra jemi në kushte paligjshmërie. Pra meqenëse do të japim edhe credo ndërkombëtar. Jo, unë jam edhe me fjalë jemi në një vallë paligjshmërie. Le pastaj fakti që në gjysmën e bashkisë kishte fare kandidat, ata ishin thjesht emëruar nga partia në pushtet. Pra janë një lloj si kandidat Aldi Çarçanit në 86-ën, të them, po marr një komitet ekzekutive në rrethe. Tjera pastaj edhe vendet e tjera, se besoj edhe Patozi që pash që ishte që u fut në zgjedhje dhe sipas Odirit u fut në mënyrë pa u regjistruar në mënyrë pa ligjshme nga PQZ-ja. Ja? Mm-hmm. Prapse prap, do të thonë është i pakënaqur dhe thotë që këto zgjedhje u mbushën kutitë etj etj. Pra, në këtë aspekt, pra legitimitet jo, por mund them jemi në kushte paligjshmërie tashmë. Jo, për të ndarë të legitimitetin. Legitimitetin të japin disa institucione që konfirmojnë fjela vjen kërë jemi në këtë diskutim lidur me rezultatën elektoral. Legitimitetin mund shimë falë, se për në tërpresë. Legitimitetin ishte kjo që aji tjetëri, aji Cipra si shkoj dhe i dha dorën ati dhe i tha mirë pafshim. Pra, kjo është jemi kurse legitimitetin. Kjo është një nga elementet. Jo, kjo është një nga se Cipra si mund mos e epte dhe atjes gjithë dhe prapë do ishin legitime. Sigurisht. Kjo është fasada e legitimitetin. Po, legitimitetin vetë, thelbi, ka të bëj me faktin që disa institucione që kanë besueshmërinë e madhe publike, edhe që kanë bënë me që kanë dorë njohin rezultatin, ta njohin rezultatin, no? Që janë gjykatat, që janë le të themi kolegjet zgjedhore, që është vetë KQZ-ja, që janë numëruesit. Pra, këto duhet të kenë besueshmëri publike. Këto nuk e kanë dhe këto asnjëherë nuk na kanë garantuar në për legitimitet. Këtu i vetmi e vetëm një strukturë që garanton legitimitetin janë partnerët ndërkombëtar, që këto nuk janë element kushtetues. Sigurisht, pasi po janë, ne jemi realisht mund që neve do ta pranojmë këtë, ne jemi kuazi protektorat në këtë pikpamje. Për shkak të kontekstit ton gjeopolitik dhe e vërteta është që ata që vendosin pra aleatët tan perëndimor janë ata e mbështesin kryeministrin dhe këtë qeveri. Kjo është e qartë. Mbështetja ka qenë më e madhe para 30 qeshorit dhe ka qenë insistimi i tyre më i madh që 30 qeshorit të ndodh, pra që njerëzit shkojnë në votime dhe ajo që Partia Demokratike bëri ose opozita bëri me digjen e mandateve të mos kishte një shpërblim. Këtu jemi në, këtu jemi të qartë dhe ky është fakt. Për ty ka pasur drejtë amerikan. Kjo është një histori tjetër pasaj e drejta në këtë aspekt është diçka kontroverse, sepse e drejta sipas me dhe kauza ishte në krahun e opozitës. Për në kuptimin e kësaj që çfarë kërkon opozita, ato përgjimet që dolën, pra për dosjen e Shijakut dhe dosjen e Dibrës, do normalisht duhet të rrezonin jo një, por shtat qeveri. Do të thotë jepin dorëçe normalisht në kushte normale. Por unë nuk e di arsyet e vërteta sepse partnerët perëndimor kanë morën atë vendim. Ata duhet të kenë informacion më tepër se ç'kemi ne. Jo, që marrin atë vendim. Nuk ka nevojë të kesh informacion sipas me. Ata dinë një gjë që kanë në bot opozita që persekutohen. Do të thonë që përndiqen. Edhe krahasuar me opozitën shqiptare janë kështu, janë në ferrin e vërtet. Po, edhe megjithatë shansin e zgjedhjeve ato e shfrytëzojnë. Edhe nuk ka ndodhur ndonjëherë që opozita të mos futet në zgjedhje ose të djegë mandatet. Nuk ka ndodhur ndonjëherë, është herë e parë. Edhe nëse do legjitimojë kjo gjë, do mbështetë ky aksion, kjo do të thotë që ne mos kishim më majorancë solide sepse dilte
dinte çdo pakicë e mundshme, çdo opozitë, e kishte gjetur dhe kishte recetën gatshme, dal nga parlamenti, nuk futet më, ja kaq. Dakor. Kjo nuk mund legjitimohet. Shiko, Muçi, pjesën e aksionit të daljes opozitës nga parlamenti dhe pjesën e dhe gjithçka ndodhi më tej, domethënë ajo është një pjesë kontroverse dhe mund të diskutohet. Asnjë z nga brenda opozitës, e kur them jo opozita politike, por edhe njerëz si puna Roberta Rakiblarit, që kanë mbështetje, nuk e kanë qortuar. Jo, mund ta, jo, shiko, unë ende nuk e di, shiko, unë nuk e di se nëse Shko, unë nuk jam interesuar për realisht, po të nuk jam interesuar që të vinë pushtet opozita, apo të vinë, apo të qëndrojnë pushtet Partia Socialiste. Pra, të marrë ose jo pushtet PD-ja, ose LSI-ja, tjetje, për kjo për mua nuk ka rëndësi. Nuk është pikë e rëndësishme. Pra, në qëse kjo ka qenë një strategji pushteti, për mua ata le të vazhdojnë dhe le të shkojnë humbje pas humbje. Nuk e shkjo çështje. Për mua ka rëndësi kauza. Dhe kauza është kjo. Në rast se ky kryeministër, do të thonë, është duke i marrë gjitha pushtetet në radhë. Pra, duke ky sot kontrollon parlamentin. Kemi pas parlament qesharak, besoj ata deputetët që janë aty janë qesharak, që ngrenë votë, që ngrenë parlamentin sot nuk shihet. Parlamenti kryeministër kontrollon, çfarë bën? Jo, nuk është, jo këtu je totalisht gabim, sepse je duke kërkuar shumë pak. Aha. Parlamenti në çdo vend të botës është një pushtet më vete. Dhe parlamenti nuk është një thjesht noteri i qeverisë. Parlamenti kontrollon qeverinë. Jo, e kam fjalë majoranca. Parlamenti kontrollon nga majoranca. Po, nuk gjepra, edhe kur ishte opozita në parlament, parlamenti kontrollon majoranca. Majoranca ndërkohë ka kreun e majorancës. Por ka pasur zëra në parlament që prit, ka pasur zëra parlamenti që kur çmendë qeveria i thoshin prit një ndal, se kjo nuk mund të bëhet. Kurse sot kush i thot ndalë Tiranës? I thot ndonjëri kush Erion Braça i thot. Kjo është funksioni i opozitës, nuk është funksioni. Po atë opozitës bën asgjë aty prapë. Opozita nuk kishte asnjë funksion, ishte fasadë. E bëri Rama ligjin e teatrit, edhe e bëri komplet palishëm. Gjykata kushtetuese nuk kishte. Pra gjykata kushtetuese s'ka, gjykata e lartë nuk ka, balanca kushtetuese nuk ka. Dhe në këtë aspekt opozita mori atë vendim që për mua nuk e di nëse është një vendim që i shërben Shqipërisë apo jo. Nuk jam i bindur për këtë pjesë. Prandaj po them, ende nuk jemi bindur. Dhe nëse sot ne jemi në situatën që zgjedhjet u bën dhe është prodhuar një pushtet lokal, një ngjyrësh në gjithë Shqipërinë, pra janë gjithë kryetarët e bashkive janë socialist, gjithë këshillat bashkiake janë socialist. Nëse ty të kënaq kjo gjë dhe nëse kjo është në të mirë të Shqipërisë, nëse Shqipëria ka ecur përpara me këtë gjë, ma thuaj. Unë jam fiksuar që Rama po merr në dorë shumë pushtete, po janë pushtete që janë lëshuar, nuk është se i ka uzurpuar, nuk është se i ka rrëmbyer. Do t'i merr më shumë në çdo rast. Pushtetet do i merr të gjitha bashkitë këtu, e çmendur ti? Jo, do t'i merr. Do merr ai sa ka marrë gjithmonë. Ai kishte shumicën e bashkive. Kishte shumicën. Okej, po ato i kanë, ato socialistët kanë pasur gjithmonë shumicën e bashkive. Do të kishin pasur prapo. I kanë pasur, po kur dolën me daljen atyre përgjimeve, domethënë unë mendoj që zgjedhjet e lira në këtë vend janë një çështje që duhet diskutuar me themel. Dhe unë e mbështes opozitën në këtë aspekt, që këtu duhet rikthyer legjitimiteti në vend, duhet rikthyer kushtetueshmëria në vend dhe duhet të kemi një dhe palët duhet të ndeshen në kushte neutrale për të kuptuar se kush është shumicë në këtë vend dhe sa mbështetje ka kush. Pra ne jemi në fazën sot që legjitimiteti si rikthehet? Rikthehet në këtë mënyrë që palët duhet bien dakord me dialog, bien dakord që si të shkojnë në një palë zgjedhje. Pra, ku të ndeshen në mënyrë neutrale. Dhe ne, si publik, të kuptojmë se kush ka mbështetje sa. Kjo është gjithë çështja. Unë sot nuk kemi bindur. Me zgjedhjet që bën njëra palë sot, unë kemi bindur që sot, çfarë mbështetje ka titra. Këtu jemi gjithë, këtu është gjithë historia. Edhe një diferenca jona është e fakti të qëndrimi që kemi ndaj djegjes mandateve. Ose që unë mendoj që ishte diferenca. Ti thua që nuk ke pasi qëndrimi. Jo, nuk, edhe njërë sot nuk kemi bindur nëse ky vendim sepse sa i ka shërbyer opozitës, kjo nuk më intereson. Sa i ka shërbyer Shqipërisë ky vendim? Nuk e ka shërbyer. Këtu jam i dyzuar. Nuk më shërbej Shqipërisë. Për këtë nuk besoj që këtu kam një dyshim. Falenderoj shumë gjë këtu. Falenderoj. Kjo ishte biseda që më pata me Robert Rakiplarin, biseda e tre do tjetë me një kolegë timin gjithashtu, me Redi Sheun, edhe me të do të flasim për politikë. Do të vijoj, si thuash, bisedën që unë pata me Rakiplarin. Sot të treja bisedat janë të natyrës politike.